Prodhimi i energjisë elektrike raportohet në shifra pozitive për tremujorin e parë të vitit, si pasoj e situatës së favosh me hidrike, të dhonan nga Instituti i Statistikave në periudon janar-mars, të një rritje të prodhimit vendas neto me 38.3%, duke arritur vlerën e rrët 2.800 gigavatorve, nga rrët 2.000 gigavator energjit të prodhuar në tre muajt e parë të 2022-shit. Prodhimi e energjisë u realizua nga hidrocentralet publike në masën 57,9%, ato private e koncensionare në masën 21,5%, ndërsa nga energjia djelore në masën 0,6% të prodhimit neto vendas të energjisë elektrike. Si përzoj edhe e motit të ngrot, por dhe qmimeve të, të larta, konsumatorët dhe bizneset kanë përdorur më pak energjinë elektrike në këto periud. Konkretisht, bizneset kanë ulur konsumin me 13,6%, ndërsa konsumatorët me 10,1%. Rridhimisht importi brutoj energjisë elektrike nga korporatorët, korporata elektroenergjitike shqiptare në fillim të vitit shënoj uli me 2.9 her, duke arritur vlerën e 226 gigavatorve nga 715 gigavator që ishte në të njëtën periud të një vitim më parë. Shifrat pozitive të rritit së prodhimi ndikuan edhe tek eksporti, me 2.4 herë më shumë energjit të transportuar se në janar-mars të 2022. Ullja humbjeve në shpërndarje dhe sasia me ullët e konsumuar e energjis, ndikuan në humbjet në rritë të cilat pësuan një rënje me 8.4%, duke arritur në vlerën 534 gigavatorë.